Nëket natë s'kam gjumë në sy, i kujtoj ditet me ty. Ato sonte ku je ti, ku mbet ajo dashuri. Po kështu e paska jeta, të mashtron në shveshëresh shkreta. Une Hamza Ninja, qëtu jena? Doktori me Ninjën, po shpresojmë. Qëri, Hamza, sa paskine? Plot, këta e në... Ta shkëtuj me paskina. Ta shkëtuj me paskina, duhet me opas tu të njeri. A dhe pëse po thamë duhet me opas tu të, se këta e në profi, veç kishe paskina. A, ku shkjo këta? Ku po dënë, a pëdën riski, a pëdën grizi, a pëdën... Hamburgera, hamburgera. Hamburgera, a, po shumë të hamburgeri. Ti pëtën që të shmi qëtu, a? Une të hamburgeri, po shumë. Njoni shkoj atje, pëse shkoj më e? U këthy. Te burgera të ki njoni, te burgera të ki. A, e mura jo armën. Ma më të shoti. Pëse? Se ta, të mytë aji, të mytë. Këtu së shku kur kush? E burgera, te burgera, thash. Të hamburgerat? E poshtë dhe morë armën e. Po dhe? Ej, du është pak me andojnë mikrofonin, se po pe merë zonin shumë qaj. Apo nim? A din ku du është? Du është me i audio atje? Oh. Se po ndjetë shumë të shty pulla ti. Pesë është të shkosnit. E qëtë mik se ku? E qëtë volum, mik moni ti të ring. Mik? Vesh nalja... Të rinë funda me që? Jo, jo, vesh nalja pak. O, mi që tësh? Hajt, mi, o, let, e ndrej që në të në. Qaj mua, që sa ti? Shudgan edhe kryqë kjo shpikuj. Mu vesh një shudgan po me... Se e sa e gjitë një gjelë për këtëmpë. Se e katërsh. Mu rujt veç? Vet, vet. A do shëtë gënë, ej? Vesh një minutë. Opa. A ty e ka gjëndi kusha? Ja. Tre shëtë gënë, ej kam, ej. Qëta zhvi, qëta zhvi. Qa me gjujtë, mëre. Qa shëtë gënë, ej ki? Shoj, shoj. Pa, tre shëtë gënë, ej. E, unë jëmë këtor. A ty ka, ma, bre. Këti paslova. Në mërë. Qa me gjujt, mërë, se katë qa me gjujt? Se katë qa së duhe me hejtë të palive. Jo, palive, jo. A tëllë? Pa, që kua nëjtë, në kullë. Prejtë, prejtë, mësë gjujt njëre. Në bështë, në bështë. Shkaj që e? Mija. A pëshën tjetër ka? Ja, ja të vërës të. Shkoj që këtë jetëri. O, më të entër. Që poj? Këtë, këtë, ku është? Ku është? Uuu, qëfar plumbi ako mjehve. Këtë pak i ko. Që të mbas kësaj me, mbas antenës, mbas antenës këtu. Mas? Aha, këtë që. Që po të ndërtu? Kamere? Që ko është, që për maski? Ti ma vrave atë? O, o, ne, o, ne vrave, a me se të grinë pomë. Forte ja kom jetë. Me, me. Forte kom prita. Re, minë, a
Nice. A dobri možda donet? Ban. Pa ja. Pa nisam. Ali što on je razat. A ću nja pešati, je? Kaj te dole već? Masu meni je meta. Masu meni je meta. Masu meni je meta. Jo, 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 prit, prit. Aj, ikan, ikan. Teješ je na ta medika, 20 minuta ću tu. Širim na. A okrej, paček to ona. O, paček, okrej, tec. Gledajte kada kontrolu otapam dopet. Skadar čeka kontrolu, ne poriči tu. Ajde to vende mira. Pa je rejete? Pa je porim pak, pokširim škoha bot. Sit bot, ali neđe s minuti nisam. Če ti štal tako, da priši. Bam. Če da nije po... A, pompi velter da? Prvimo skopa. Nice. Sebra po blokom čere. Čere, ej. Če švar gliči, čere. Jo, saš, saš. Pa ne se adin... En bon, te ne. Sam šum. Ne se sam šum, da da ljod taj skinjeri. Skinjeri šli. Jo, las po ljode po gliči rot. Ček, čere, ček, čere mu. Jo, već na škola habitet. A, ti ja ti ne, prijatelj. A ta džur moramo, neće, kakva čita je tu, nećeš lovići kakva... Znaš što smo njeri, a njeri sve što su ploj dropići. Če dropi? A da ne... Rim, prim, prim. Meri mula to je, če dujki će ti. Ko? Če pro nas. Prit, prit njera ta kontroluje, njera ne i on. To ne, to ne. Če pri masku smo na vidjenje. Če nije je tu škupni skybase, je na portika. Teleš, ko se? Ne sem drop kodička kartrt. Fara jar, pe mar. Snajper je šoljema, šoljema, snajper je maljen. Ome treba meni gun da se dali. Snajper! Snajper! Asu? Asu što? Točka da? Popo. Čože pa skaljon će se to neći mu kod njeri. Ude po, dija, skol. Asu si kem granada lančar, be, šuma mi je špon. Po tu tam saš se, su me vas, če, če košt jan? Ko? Numër. Që su dyjan, dyjan, dyjan. Numër, po po pisha, lej, lej, lej. Te dhe te, te. Lej njerë, lej, atë kanë po? Jo, nupo, ja, një asë i nupo s'kinë, po... Lej, lej, lej njerë, lej njerë, dhe që... A kine në luftë ta? Kine në luftë, lej. Po, kine... Tështë të shkojmë, veç një minutë. Tjerë t'i kanë orë, a do në shku? Skodër, skodër. Veç një sekundë. Hëtë, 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 h Bu amarakı!
hit. Knock off. Jo, jo, hit. Noch nie. Umrę. Opa, aż jeszcze tu knock jeszcze. Bro, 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 spate. Vrei ca doarme? Spate, zi-mi tu, Andres. Re, re. Re, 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 nimeni. Re, re, le-am așa-ți le. O, cel mai energin. Aki, aki shield-a. Kom, pili, ato dy, kiti, dy. Po, veç aki energi. Kom. Erdhen, erdhen. Hazale, rruj, rruj, rruj. Rruju. Erdhen, erdhen, aaa. Yes! Yes! Woo! Bravo, ishte knatësi duke luajtur këtu.